shëndrua jetë pibjen para 2 dit ashtu. Dhe unë e kuptova krejt kur ai kishte ndruar jetë, atëherë më tregoi shoqja klasës së tij, Elza. Luli nuk ka mujt me qenë edhe në bromjen e maturës të cilën e kemi mbajtur, nuk ka qenë prezent. Luli, si që dim, nuk i ka dy prindrit, pra, që ai është dasht edhe me mbajt familjen dhe është dasht me punu. Objekti prava me është vendi në cilin Lulzim Fejzullahu ka përfunduar shkollën e mesme. Ai fatkeqësisht tashmë nuk është në mesin ton pasi që ka ndërruar jetë si pasojë plagave të marra nga dy bashkëmoshatarë të tij. Në një prononcim ekskluziv për Insiderin, Bujar Blaku, kujdestar i klasës së tij, ka përshkruar me shumë nostalgji Lulzimin si nxënës, madje i ka treguar edhe se si ai u detyrua të punonte për shkak të kushteve të rënduara ekonomike, e tregoi edhe për pengun e tij më të madh që Lulzimi nuk arriti të marrë pjesë në mbrëmjen e maturës. Zoti Blaku, fillimisht ngushëllime për humbjen e ish nxënësit juaj Lulzimit. Faleminderit shumë për ngushëllimet, ishte një rastiron dhe me të vërtit shumë prekës për të gjithë qytetarët në vendin tëmë, kështu që uroj që rastet tila mos të përsëriten dhe mos të ndodhin më. Inderun, na tregu që ju keni qenë kujdestari Lulzimit për 3 vite sa ka qenë shkollë, a mundi me na tregu që farë nxënës si ka qenë Lulzimit, që kujtani ato? Me të vërtit, unë kam qenë kujdestari klasës të Lulzim Fejzullahut, prej klasës 10 deri në klasën e 12 për 3 vite rresht. Dhe Lulin e kujtoj si një djalë me të vërtet shumë i urt, shumë i qetë, i respektuoshëm. Dhe me të vërtet edhe mendoj shambrëm një diçka të tillë se a i kumëllon do një vrejtën do një herë këti djalë për 3 vite rresht sa kom qenë kujdestari ti. A që djalë i sjellë shumë që ka qenë dhe i edukuar. Përveç kësaj ka qenë edhe një djalë shumë punëtor, i cili edhe gjatë kohës mësimit, gjatë periudës kur ishte në mësim, ai gjithëherë edhe ka punu në për këto dyqanët për ushqime të shpejta të cilat janë, si transport, kështu. Por kjo ka qenë periuda e lullit deri këto, kështu që... Përveç që ka qenë nxënës i mirë, ka qenë edhe ka punu gjatë kohës, ka qenë në studime, kjo ka qenë për, sa ka qenë nxënës shkollë. Kjo ka qenë për shkak se gjendja vështirë ekonomike në familje e ka shty për me punu? Po, kjo është vërtet, pra, Luli, si që dim, nuk i ka dy prindrit, pra, që i kam tek, është rritë si një djalë i jetim, dhe gjendja e vështirë ekonomike ka qenë e ti, dhe kështu ka qenë arsye që ai është dashur edhe me mbajt familjen dhe është dashur me punu. Pra, ka ardhur edhe në ligjërata këtu në shkollë edhe ka punu. Dhe gjithëherë unë si kujdestar i klasës, por edhe mësimdhënësit e tjerë këtu, edhe drejtoria e shkollës kanë pas pa respekt. Dhe në një farë forme jemi mundu me shtyat, edhe me mësime, por edhe kohën kur ka pas me punu, pra një farë forme ja kemi mundësu një diçka tillë, sepse kemi ditë që kushtet e rona ekonomike dhe si mbajtë si familjes, pra ta ketë edhe një diçka tillë, se ndrysh ai nuk ka mujtë, pra as ligjeratat marrë dhe mindje ku se me qenë në shkullë këtu. Po për kundër kësaj, për kundër punës është mundu me qeni regullt, me mësime, me viju shkollën? Po, pa tjetër, se gjatë tër vitit pra ka qenë një prej nxënësve që edhe mungesa nuk ka pas të shumta dhe ka qenë një prej nxënësve të mirë. Një prej nxënësve të mirë në kuptimin që për shkak gjendjes ekonomike të cilës e ka pas ai dhe për shkak punës të cilën e ka kryaj, kështu që ka qenë një djalë që është mundu edhe me mësime me qenë një nxënës prej atyre të mirëve dhe mos me mbetë mrapa. Profesor Mahirët tha që Lulzimi ka qenë shumë kapacitet dhe ka pas potencial me arritë shumë njëtë. Po, kemi shumë nxënës të tillë të cilët janë shumë kapacitet dhe kanë mundësi me arritë në jetën e tyre në aspektin shkencor, mirë po për shkak kushteve ekonomike ju pa mundësohet diçka e tillë. Dhe më vjen keq që Luli nuk ka pas mundësi që të vijoj më tepër për qoftë edhe studimet, për shkak se gjendja rronë ekonomike ja ka izolu diçka të tillë dhe ja ka imponu një diçka të tillë. Fatkeqësisht,
Po, lajmin tragik si e marrët ju, si kujdestari i lulëzimit? Po, me të vërtet, një lajmë shumë të hidhur, edhe pse luli para me datën 14, me sa dëgjova ashtu, kishte qenë si rrahje fillimisht, dhe mas andej që ndrua jetë pibjen para 2 ditë ashtu, dhe unë e kuptova krejt kur ai kishte ndruar jetë, atëherë më tregoi shoqja klasës së tij, Elza. Dhe ajo më thirrri në telefon dhe më informoi se Luli ka ndruar jetë kështu, sepse nuk kam qenë informuar. Dhe me të vërtetë është një rast tragjik dhe u prej ka shumë, mirë po kjo është jeta dhe uroj që mos të ketë më raste të tilla. Po, dy të dyshuarit edhe ata në moshë të mitur, a i njëhre? Jo, nuk i njof. Ata a kanë qenë këtë shkollë? Nuk kanë qenë në shkollën tonë dhe nuk i njof, nuk di se kush janë. Mirë po vetëm sa këm të gjukë shtu prej qytetarve se janë të mitur dhe kanë bo një vepër të tilë, gjë që është një vepër mjaftë të rëndë dhe nuk më i të flasë të që kam atë e për ta, sepse nuk ti, nuk i njafë. E kuptushme. Profesor, a e kujtan takimin e fundit me lulëzimin? Qëfar takimi ka qenë ai? Po takimi i fundit ishte kur e mbaruam këtë temën e diplomës, pra që e mbrojti temën e diplomës këtu në shkollë dhe u përshëndetu me të kaq, sepse Luli nuk ka mujt me qenë edhe në mbrëmjen e maturës të cilën e kemi mbajtur, nuk ka qenë prezent. Por për shkak tash nuk e kemi lënë për shkak se si ka pas kushtet ekonomike, sepse një pagesë tillë edhe i kishum liruar neve, por nuk deshti me ardhmë. Edhe pse isha kategorik që let me ardhmë ai dhe por nuk deshti kështu dhe masane i thojsha se na ke lënë keq, apo kuptoj në atë kuptimin që kisha qef krejt klasën mi pas prezent. Në atë natën e fundit që edhe përshëndetmi, por kështu që nuk deshti dhe kjo ishte që... Profesor, faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju.